Këshillin mbikëqyrues i Bankës së Shqipërisë mbajti sërish të pandryshuar normën mbase interesit për lekun në nivelin e 3%. Guvernatori Gent Seko tha se ky vendim u mor duke patur parasysh qëndrimin aktual të politikës monetare, që është i përshtatshëm për nxitjen e rritjes ekonomike dhe mbajtjen e inflacionit në kontroll në termat të qëndrueshëm. Ndërkohë që guvernatori bëri me dije se në janar të vitit 2025 hyn në fuqi edhe rregulloria e re për institucionet financiare jo banka. Por me këto ndryshime rregullative do t'i kërkohet këtyre institucioneve që të përshtatsin dhe rregullorët dhe manualet e tyre të brendshme në funksion të ruajtjes së kreditmarrësve nga mbingarkesa me borxh të panevojshëm. Natyrisht që funksioni i qëllimit kryesor është ruajtja e huamarrësve, por nga ana tjetër qëllimi është edhe mbrojtja vetë këtyre institucioneve nga një kredi problematike, nga një kredi më e lartë. Sipas analizës së guvernatorit, kredia për sektorin privat ka shënuar një përshpejtim të mëtejshëm gjatë muajve korrik gusht. Ritmi i rritjes kulmoi në nivelin e 16.8% në muajin gusht, duke qëndruar në nivelet më të larta të më shumë se një dekade. Kjo kredi ka vijuar të mbulojë nevojat e biznesit dhe të familjeve shqiptare për zgjerimin e konsumit dhe investimeve të tyre.